Nëpërmjet meje ajo rri këtu mrena. Nëpërmjet teje ajo rrin mrena? Si nëpërmjet teje? Se në qoftë se unë kam afrimitet e të gjitha, po? Ti e di që njerëzit e duan më shumë. Që njerëzit e duan më shumë? S'e kuptova edhe herë. Pse po e bën burrë? Për se shoh vetin te tjerë, nuk thosh shoh vetin te. Po do të thotë pse ndihmon mua me qenë afër asaj kur ti atë e do jashtë? Se s'më kushton asnjë gjë. Dhe të thashë edhe herë s'ka të bëjnë me lojën, se nuk më kushton ça harxhova nëse erdha me ta thënë, ça? Dikush me kënë, dikush tjetër se uli vetin, nuk jam nga ato. Nuk këtu si ze besën asnjë nuk, po, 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 ashtu vazhdo, nuk jam tu thënë beso, nuk jam tu thënë kibe, unë jam tu thënë dëgjo, dhe është respekt, dhe e falem, jetu më dëgju, kaq, s'kam pse mos në Jam tu thënë beso, jam tu thënë, koha ka me tregu, a jam tu e bo, për gjë, të keqe, a kam nënkuptim, a kam qëllim. Unë, As të kam frikë, as më ke frikë. As nuk jam tu të kërcënu, as je tu më... Pirë muhabet po bëjmë, nëse po them jo. Pikërisht, kështu që pse s'po ta them? Ti mund të thush, o vlla, të rri dreqin në enë. Ti mund të thush, apo ikesh dukesh, ti mund të thush, ok, qoftë se e thu kështu të falenderoj, qoftë se është si thu ti, qoftë se është, është e drejta jote me thonë tana variante, ose mos me thonë asgjë. Unë dëgjoj njerëzit kur kam për të folë. Unë, kjo, kjo është që kisha me të thonë, pse jam tu hi në darkë me te, dhe unë nuk e di tash ndoshta Është, a do fillojnë me e kërku, ose pa fillu me e kërku, besoj, s'e di, a ka fillu me e kërku, po po ta them, se ku e ke, për me e gjetë. Se besoj, është skenë ma bukur, me i dalë ti me të n'dorë, se sa me i dalë unë, me i dalë XY. Kaq. Edhe mund t'ja thush edhe shumë mirë, ta kam që e Luizi. S'a problem, se unë jam nominim me të. E kupton, që ose do me e pa atë, thuje, nuk më prish punën. Unë thashë, du me të pa ty mirë me të. Që ose ajo gja, ku din, e skena, i moment, duket bukur, mu, unë mendoj që të duket bukur. Sepse kur erdhi këtu, Arushi ishte këtu, kur u hap pjesa, dhe Ata Arush, unë e pash si skenë, do ishte më bukur sikur të ishe ti tu ja pru, domethënë, dorë. Aq, unë nuk jam vëlla i madh, nuk ta mushi dot me trëndafila. Por, po ta mushi me të fjalë, unë asaj, prap po të them, unë asaj nuk e di që s'ka ma dhënë mundësinë për me i thanë që e djala kështu kështu kështu. Ty po ta them, atë kam nominim. Mos ta kisha pas nominim, të tregoj unë çka kisha bërë për ju dy. Çka kishe bërë? Se e, kisha bërë një atë që bëna për Selinin e Gimbën. Që do më thënë ti prap do e bësh. Për dhe? Që do më thënë ti prap do bësh qoftë se ajo rri këtu. Qoftë se ajo rri këtu, unë do e bëj shumë ma shumë, qoftë se ti do ma lejosh, se ti s'je tu ma leju në kuptimin asaj do më thonë, faleminderit më dhe, po s'kam nevojë. A kupton si është? Po. Unë ta thash edhe, unë s'du me të thonë ça me i thonë, as se si me ia thonë. Unë du me të thonë që qoftë se të shof se po stepesh, unë them mos u mos u mos u nalo. Mos u nal. I kaq po ta them. Po ta them si shok. Qoftë se ti realisht ke pëlqim për të se the vetë dashnia fjalë e po madhe, mos u nal. Qoftë se bëhet llafi për fjalë, ti ngjoj, edhe në qoftë se flet mirë, e vlerësoj, Unë ndërsa për gjeste, jo, jo për gjeste. Unë gjithë gjeste du me i bë vetë. Jo, do i bësh siç ke me po, te. Por si siç du unë. Ti faleminderit. Jo, jo, unë ta them. Meqë po thu, e ka bë. Për mirë. Jo, po do të lutesha herë tjetër. I bëj vetë. Në qoftë se jo, jo, ndjej unë. Vetë ti bë prap. Jo, pra, se po e kem qef ti, unë s'du me u shtirë sikur ika e gjeta jo unë e në bëna heroin. Po, me di kua? Teo jena mren. Po, me pra, ken jashtë, me ken jashtë, është budallëk me ndërhy unë. Unë ose kushdo tjetër, sepse je i jashtë. Këtu jena të kufizum me gjithçka, jena të kufizum për, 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 për i xhup, për i palë po, pra, pantallona. A nuk po ta them edhe njëherë, në qoftë se ti thuj fjalë të mirë, si asajt, si mu, e vlerësoj. Unë nuk e di se si mund me ia thënë asaj në i kohë që... Qoftë se do me ia thënë, po them unë, o, për mu bëj ça dush, të kalojmë s'na ke rënë nga mjezi në darkën. Nuk ka lidhje. Të kalojmë, unë jam nominim me po ta them, për gjeste, unë çdo gjë jo du me e bë vetë. Jo, Kur e shoh unë të arsyeshme, me e bë. Jo, po ta them edhe një herë, je Nuk është se do më ngre se të gjej Arushin. Jo, jo. Dhe unë e njoh Brikenën shumë mirë. Unë nuk Ma mirë se që njoh unë se njoh njeri këtu. Nuk jam, unë nuk t'uli pikë për këtë për këtë gjë. Nuk jam të nuk jam të thënë ke me dal keq kur ta bësh. Po jo, s'më pëlqen mua si gjest, se nuk është se do bëj në heroizëm. Jo, se po mirë, ma, unë kështu e mendova. Unë e kupton? Ndoshta jam më ti pret me bë gjënë më të madhe, mu i ka mu jo, s'ka lidhje gjë, duket shumë. Nuk ka lidhje gjë e vogël apo e madhe. Për mu rëndësi këtu mrena ka fjala, se gjestet i bëj vetë. Ti kur më thuj llaf mirë, unë e vlerësoj. Kur më sulmon, e kuptoj. Po ta them një herë, edhe kur më sulmon, e kuptoj. Po ta them, sytë janë pasqyra e shpirtit, e kupton, ti mund të jesh djalë djalë i ri, palestrumi, ça dush ti, unë s'më intereson ajo pjesë. Sytë janë ato që ti s'mundesh as me i bë palestër, as me i stërvit, as me i bë me.